Kosova po fiton betejen për kontrolin e veriut të saj, por po zbe shanset për normalizimin e mardhënjeve me Serbin. Kështu shkruan grupin dërkomtari krizave, një organizat jo qeveritare me selinë në Bruxelles, që ka analizuar situatën e sigurisë në Kosovë dhe zhvillimet e fundit që në fillim theksohet se përplasja mes policisë dhe paramilitarëve serb në Banjë ka sjellë për Kosovën një nxitje të re për heqjen e institucioneve paralele serbe, teksa theksohet se për momentin është bllokuar marrëveshja ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian për normalizimin e raporteve që u garanton serbëve të veriut një nivel vetëqeverisjeje. Grupin dërkomtari krisave këshilon qeverin Kurti që të bashkëpunoj plotësisht me paqeruaj të sitë e NATO-s për të të shmilitarizuar veriun të garantoj vetë qeverisje të minoritetit serb dhe zjedjet reja lokale. Kjo institucion në hulumtimin e publikuar tekson se ka gjasa për rezistencë të dhundshme nga serbet, pësi kanë shpresuar për autonomia po bashkim me serbin, por gradualisht po pranojnë autoritetin e Prishtinos. Grupi krizave thekson se Kosova duhet të tërheq forcat speciale nga Veriu dhe Beogradit të parandaloj aktivitetet e mundshme paramilitare. Gjithashtu theksohet se në këtë situatë kemi ardhur pas viti 2021 kur nisi si beteja e qeverisë kurti për të vendosur rendin dhe ligjin në Veri përpjekje cile undesh me barikada dhe dërheqje masive të serbëve. Serbia infiltrojë disa qindra trupa për të fuqizuar rezistencën në dy raste në vitin 2021. Policia dhe kriminellet serbë u përplasën shpesh me armë Në maj të vitit 2023 një tur me zemëruar serbësht e ntojtë sulmonte forcat speciale, por u përplasë me paciruetsit e NATO. Disa muaj më vonë në shtator, policia u përplasë me një grup paramilitar të armatosur me armë të një shkalle ushtarake. Gjithashtu theksot fakti që Kosova ka i njëruar kërkesat amerikane dhe europiane për të pezulluar vendimin për dinarin serb dhe masat e tjera dheri në negocimi në një zidhjeja të pranueshme, por grupi ndërkomtari krizave shkruan së në fakt një zidhje është aktualisht në truez me marveshje e normalizimit që garanton një njohje de facto të Kosovës nga Serbia. Min gjitha të theksot fakti që Beogradi për e mban peng të ujdi pikrisht nga kjo njohje pasi kërkon të ambaj statusin e Kosovës të hapur ka një reze shprese që të kalohen këto pengesa në dialogun e bëhes, por me gjas, raporti me zvendeve do të mbetet ingrir, vlerëson institucioni hulum tues.